Shife Kurani ndikon edhe fizikisht edhe organikisht. Jo vetëm në aspektin shpirtnor. Tregon doktor Malik Bedri, një neuropsikiatër. Thot e kisha një rast shumë të rëndë në trajtim. Njeri me ngarkesa psiqike, me depresion. Thot ishte një vajzë e re, i përdora krejt metodat e trajtimit të saj. Krejt ato që i parasheh shkenca me e trajtu për me e shkarku këtë vajzë prej depresionit të cilën jetonte ajo. Dhe thot kishte pikëllim, kishte shqetësim, kishte depresion, nuk ishte e knaqt me veten, kurgjo ju duke se s'ka bo n'jetën e saj. Edhe unë krejt metodat hiç nuk po ndez asnjë metodë, asnjë miligram ndryshim te ajo. Po një ditë prej ditëve, s'e di se si, siç m'u dha, nisa me lexu Kur'an. Edhe nisa me lexu ajetet Kur'anit që flasin për faljen e gjunaheve dhe rahmetin e Allahut subhanahu wa ta'ala, Edhe u çudita prej ndikimit që la kjo që lexova para saj. Çka lexoi ky neuropsikiatri që ka qenë edhe hoxhë njëkohësisht, thotë lexova ajetet kuranore të surës Ali Imran, 133, 134, 135, 136. Katër ajete, ama me të vërtetë Me i lexu ato përnjëmend secilit njeri i qetësohet shpirti. Thot Allahu Dhul Xhelal, "Wa sari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard uiddat lil muttaqin." Nxitoni drejt faljes nga Zoti dhe xheneti i Tij, i cili është i gjerë sa qiejt dhe toka dhe është bo gati për ata që janë takva. Alladhina yunfiquna fi as-sarra'i wad-dharra wal-kadhimin al-ghayz, ata që japin kur kanë e kur s'kanë dhe e përmbajnë vetveten kur idhnohen, wal-'afina 'anin nas dhe i falin njerëzit kur gabojnë atyre, wallahu yuhibbul muhsinin, e Allahu i don ata që bëjnë mirë, walladhina idha fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, dhe ata që kur bëjnë gjëra imorale apo i bëjnë zullum vetvetes e kujtojnë Allahun dhe kërkojnë falje te Allahu për gjynahet e tyre, a ka kush i fal gjynahet veç Allahut? S'ka, veç Allah është ai që i fal. Wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, dhe nuk insistojnë me vazhdu në këtë punë të këqija duke e ditë, ulaika jazaohum maghfiratun min rabbihim, atyre u takon shpërblim falja nga Zoti i tyre, wa jannatin tajri min tahtiha al-anhar, dhe xhennete nër të cilët rrjedhin lumej, khalidina fiha, aty janë përgjithmonë, wa ni'ma ajrul amilin, sa shpërblim i mirë është prej Allahut kjo për ata që bëjnë punë të mira. Thot ja lexova këto ajete, thot subhanallah nisi me kajt, e u qetësu, u rahatu, edhe tha, kurrë kaq kandshëm, kaq mirë s'jam. Kurani është ilaç për smundjet psiqike, për smundjet organike, për smundjet shpirtnore, për smundjet fizike, për krejt problemet tona është Kurani ilaç. Shife çka thot një doktor tjetër, Mahmud Jusuf Abdu. Thot është bo një, një studim në Philadelphia, në Amerikë. Si ndikon Kurani te ata që kanë stres, depresion. Është bo domethonë në klinikë. Nuk është bo kjo në klinikë, në Amerikë. 97% të gjithë atyre që i kanë testu me Kuran, kanë dalë se Kurani ka efekt jashtëzakonshëm në shërimin e stresit dhe depresionit të tyre. Subhanallah. E na, na s'kena vakt për Kuran. Umeti i Kuranit, mos me konë Ramazani, ndoshta neve s'e prekim Kuranin hiç. Apo s'na bie rast neve me ndëgju Kuran shumë. E jo muslimanët po bëjnë testime, po bëjnë eksperimente, me pa se si ka mundësi me ndiku Kurani te ata që kanë smundje të rënda të depresionit dhe stresit, smundje të rënda psiqike. Edhe po del se 97% po kanë efekte pozitive. Nuk, shife, kjo është, kjo është shifër shumë e madhe, 97%. Edhe na s'kena vakt pastaj me.